Numri i çifteve të martuara kosovare që po e kërkojnë divorcin po rritet, pra kosovarët po ndahen gjithnjë e më shumë. Në vitin 2023, sipas të dhënave të ASK-s, janë shkruarzuar plot 1713 çifte. Po e themi përsëri që ta kuptoni më mirë, 1713. Dhe çështja s'është veç te ky vit. Në fakt, ky vit është një tjetër shënjues i kurbës së tmerrshme në të cilën ka hyrë trajektoria e ndarjeve. I kemi gjetur disa të dhëna për ju. Në vitin 2015, gjendja ishte shqesuese, po ashtu. 1268 çifte ishin shkruarzuar. Por në vitet vijuese, pati një ulje të vijueshme. Me 2016, ishin 158 shkruarzime më pak se në vitin para prak. Në vitin 2017, ishin 38 shkruarzime më pak. Në vitin 2018, ishin 73 shkruarzime më pak. Në vitin 2019 ishin 184 shkruarzime më pak, ndërsa në vitin 2021 ishin 595 shkruarzime më pak se në vitin para prak, ose 1048 shkruarzime më pak se në vitin 2015. Por, kjo trajektore e rënjes e shkruarzimeve tashmë ka vdekur, jemi në trajektoren e kundërt, atë të rritjes. Prej viti 2020, viti i pandemis, kur u arrit ajo shifër prej veç 220 shkruarzimesh, i patëm për 3 vjet 5385 raste. Pra, gjendja është mjaft shqetësuese. Çka po ndikon në këtë trend? Të dhënat për një gjë të tillë na mungojnë. Kësaj na mbetet që të spekulojmë. Këtu, një gjë shqetësuese që na bie ndër mend është dhuna në familje. Kjo dhunë në shumicën dërmuese të rasteve ndodh nga burri ndaj gruas, pra burri e ra gruan. Një tjetër indikator i këtij tensioni të madh. Ajo çka mund të ndikoj përveç çështjeve intime, normalisht është stresi financiar. Inflacioni, shkrimflacioni e këto. Për te i këtij stresi të kuptueshëm, janë edhe norma patriarkale që fatmirësisht për ditë e më shumë po bëhen të padurueshme për gratë. Nuk ka mëndarje të pranuesh me rigjite të punëve në baza gjinore, e kështu me radhë. Çka duhet të bëni? Nëse nuk jeni i ose e martuar dhe po mendoni të martoheni, duhet a dini se ka një gjasë shumë të madhe që të përfundoni i ndarë ose e ndarë. Ajo çka duhet i kushtoni kujdes në këtë pandemi divorcesh është kontrata e martesës, pra kontrat që parashikon edhe ndarjen. Nëse ndaheni, ndaheni. Por të paktën, pasi të ndaheni, duhet të vazhdoni të jeni mirë.